Koncesionari i prodhimit dhe të pajisjes së shtetasve shqiptar me pasaport mban vetëm gjysmën e premtimit të dhënë. Pas aplikimit, pajisja me pasaport bëhet brenda afatit parashikuar, si pas pagesës që kanë bërë qytetarët, dhe duke marrë në konsiderat vetëm ditët e punës. Transportierit të shpërndarjes e dokumentave biometrik në drejtorinë e policisë së shtetit në Durrës, qytetarët, teksa presin në radhë për ta marrë këtë dokument të rëndësishëm, shprehen se përgjithsisht afatet e prodhimit respektohen. Sa kohë është dashur fitimi? 3 ditë. Keni paguar kuponin normal apo të përshpejtuar? Jo, të shpejtuar. Po kaluan, kam marrë 2 herë tjera, ç'a? U bën 4 javë. Për 4 javë keni marrë kuponin. Ju keni paguar kuponin normal apo? Vetë kupon normal, normal po. Shumë shpejt ndoli, e kishja 3 ditë që, ndoli. Por është procesi aplikimit ai që zgjat pa fund, e që edhe ky është përgjegjësi e koncesionarit të prodhimit të pasaportave. Për shkak të kohës së shkurtër të qëndrimit në vendlindje, emigrantët blejnë kuponat për 180.000 lekësh të vjetra, me qëllim që të pajisen shpejt me këtë dokument ultimi. Ajo që ndodh është se atyre u duhen ditë të tëra, pse jo edhe javë që të aplikojnë. Në Durrës ka vetëm një sportel për të kryer procesin e aplikimit, dhe këtu vijnë edhe ata nga Shijaku dhe Rrethinat, deri edhe nga Kruja. Kjo i bën qytetarët që të shprehen se ajo çfarë ndodh është vjellje. Ka marrë qytetin këtu. Që presim rradh. Edhe sot ka 4 orë, 3 orë, nuk më kujtohet mirë. Jo, jo, urgent, 180.000 lek. Por në e kam gjep bile. 180.000 lek, presim ka 4 ditë. Asni, e pa mundme, gjithë. Sa ditë kemi? 4 ditë, 4 ditë. E premte, e shtunë, e diele, e hanë, e martë, pësjekën 5 ditë. E kina paguajti 180 që. 180 që. Ha? Po për shpituar më kështu ka thonë ligjit, si mas ligjit kina veprune na. Ma Allah, 4-5 ditë, sot këtu. Ditë e tretë, që vim këtu, jo të marrë certifikatën, jo të futësh letrat, jo letra nuk ka dalë, jo nuk ka ardhë nga komisariat i rrethit tjetë, se unë vim nga Kruja. Vim nga Kruja. Atë është, që kuptim ka të vim nga Kruja këtu, për qarë? Njëzët do të hikë një dali, kanë halë probleme. Për shabohet e bohet për 3 ditë në gjose bohet 70.000 lekësha. Sa ditë do rikë të mu? Sa ditë? Kjo është për që duhet? E pse të vu e ka i shumë unë? Për një 2 sportela, se për 5 sportela dalë në ty. Gjithë shqiptarë, gjithë dalë me regla, me gjitha. Do ikin punja shtetit, i di që vendi punës. Kalamajtë kanë problemet e tyre. Më shumë vu e këtu se sa në vendet tue. Muaj gusht shënon edhe fluksin më të madh të kësimit të emigrantëve në vend për të kaluar pushimet, ku vetëm javën e parë të gushtit numri i tyre arriti në mbi 30.000. Një pjesë e tyre për të pajisur me pasaport i drejtohen një sporteli të vetëm, gjë që tregon mangësinë në planifikim për të ofruar shërbimin e marrë përsipër.